Shkoni para selis partis socialiste. Dvishur Lakuriq, solidaritet me Lakuriqin tuaj, Edvin Kristaq Rama. Që dhe dili dhe partia Lakuriqit, partia nuditetit, dili mor pëse se bëni. Dili mor pëse se bëni. Unë po them një të vërtet, një sili këtu, tur po me u pakush. Jo, se t'i rinë atje, po, shqit bëjnë këta këtu. E kuptoni ju apo jo? Shkoni po të selia në fishu në kuriqë. Shkoni të gjithë atje. Hajde dili atje. Dili, dili. Qini mori këshu? Shkoni montoni. E montova unë në kuriqin. Po shimoj zonja ju, pranoni që një në një vajzë. Një grua shqiptare dhe da të nëziret nga një monster Lakuriq në plajët e Botës. Si moj zonja ju prenon një gjithë tjilë? E doni me tutja apo me kaqje një mirë? Të lutem, zoti kryetari grupit, bëj një mledhje dhe ndimi solem të zhvishin Lakuriq para selisë. Atje, hapi parë, hapi dytë, po po, a, jojo, prit një minutë, prit të ndërur zonjë, prit të ndërur zonjë, se vajo tjetra ka që një zonjë si ti, si ti, për gjveshja i Lakuriqe, në zori, që me ndoni ju mu, se ka nërgjegje një zonjë që i ka përcën këto mu. Po hikë morë që i një mjëra në më të... Në dërë të zamë, zamë, besa bajnë ledhje në grupët. Në të fkurë në më të për jo.